Të nderuar qytetar, unë jam Kushtrim Ushica, kandidat për Asamblenë Komunale të Prishtinës. Shumica më njohin si sportist, duke kujtuar se kam qenë portier i klubit futbolli Prishtina, si dhe portier i kombëtarës së Kosovës. Pas një karriere 20 vjeçare, tani më jam pensionuar nga sporti, por prapë qëndroj afër sportit, ku që 2 vite jap kontributin tim në departamentin e sportit pranë komunës së Prishtinës. Qysh nga fëmeria, prindet e mi më kanë përkrahur maksimalisht në karrierën time sportive. Dhe tani që jam bë prind vet, e ndjej edhe më shumë rëndësinë e sportit si pjesë e pashmangshme e rinisë kosovare. Unë dua që djali im Leka, shokët dhe shoqët e tij në kanë Prishtinës të kenë infrastrukturë më të mirë në të gjitha sportet. Programi ynë përfshin minimumin 2 fishimin e buxhetit aktual për sportin në kryqëzimin tonë. Gjithashtu, në çdo lagje të qytetit të kenë nga një qendër sportive multifunksionale. Planifikojmë ndërtimin e një pishtine olimpike si dhe revitalizimin e pallatit të rinisë. Pra pa dyshim që përmirësimi i kushteve për sportistët do të mundëson krijimin e yjeve të reja sportistësh në Kosovë. Dhe për këtë, me përkajen tuaj, unë si asamblez do të jap maksimumin tim në jetësimin e plan programit tonë. Votoni Kushtrim Ushica me numër 5, votoni AK.